kërkuar është i pasakt, sepse është një e vërtet e njohur botërisht, që asnjëri nga këta tre emra, madje dhe kolegë tan gazetar, qoftë zonja Spiropali, qoftë zonja Kodheli, apo qoftë ministri i mbrojtjes Peleshi, nuk kanë pasur asnjë pikë takimi me policinë në kuptimin si subjekte të hetimit. Nëse do të kishte qenë kështu, do të ishte një e vërtet publike. Ky rast na bën të mendojmë dhe të debatojmë për parimin, jo për rastin konkret në vetvete. Realiteti që ka ndodhur është ky. Të dhëna sensitive të shtetit shqiptar janë hakeruar tashmë si pjesë e një lufte hibride, lufte të vërtet mirëfillt, një formë e re e luftës moderne nga një shtet armiqësor. Dilema e madhe në profesionin tonë është se çfarë do të bëjmë me to. Një gazetar është ndërmjetësi ndërmjet e lajmit, burimit të lajmit dhe publikut. Nëse ato kalojnë pa asnjë lloj filtri, si në këtë rast, si në raste të shkuara dhe si me gjasi që do ndodheve në të nesërmen, dëmi që i shkaktohet vendit është jashtëzakonisht i madh. Nuk ka nevojë të shpikim ne risi. Ka ndodhur një gjë e tillë qoftë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur gazetarët në periudha të ndryshme kohe, madje që nga lufta e Vietnamit e mëtej, e kanë zbuluar të dhëna të cilat konsideroheshin edhe se cënonin sigurinë kombëtare të vendit, por ato janë botuar duke u filtruar nga ndërgjegja, jo thjesht profesionale tashmë e gazetarëve, por edhe patriotike. Unë di që kjo fjalë tingëllon e fort dhe shpesh edhe e pavënd në realitetin shqiptar, por e ri përsëris, Shqipëria është zyrtarisht në një luftë të pashpamur. Atë që e kemi diskutuar disa herë. Dhe të gjithë ka një zgjedhje. Dhe zgjedhja e tyre është do të jenë me Republikën e Shqipërisë apo me agresorin. Këtu ke parasysh. Zgjedhja kalon për edhe komunitetin mediatik. Jo vetëm. Kam parasysh të gjithë ata njerëz të cilët kanë një zë publik, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër, nëse bëjnë atë që janë duke u bërë, meritojnë të quhen vetëm kuisling.